Nuk e dim nëse ai do të mbështesë ambicjet e Serbisë në rajon, por në këtë aspekt nuk besoj se do të jetë shumë mbështetës. Kjo do të varet nga çështjet dhe problemet të tjera që ai do të ngrejë gjatë administratës së tij, gjatë mandatit të dytë. Sidoqoftë, pritshmëritë nga Trump në Serbi janë shumë të mëdha. Dhe natyrisht, Trump është vetë shumë konservator dhe kjo është diçka që e bën atë të ngjashëm me liderët e tjerë si Viktor Orban, Vladimir Putin, që presin një qasje të re të Shteteve të Bashkuara në arenën ndërkombëtare. Problemi është se nuk e dim, ne nuk dim se si do të veprojë Evropa, sepse dihet që Trump ka një qasje skeptike ndaj Evropës dhe mund të qasja e tij mund të cënojë marrëdhëniet mes Evropës dhe Ballkanit. E nominuara për të drejtuar politikën e jashtme të BE-s, Kaja Kallas, deklaroi se shpreson që Shqipëria dhe Mali i Zi, si vendet të Ballkanit, të antarësohen sa më shpejt në BE, por ende nuk dihet se sa do të ndikoj Shtetet e Bashkuara në këtë aspekt. Zonja Biserko, kam edhe një pyetje të fundit. Thatë pak më parë, Serbia është investuar në mënyrë të vazhdueshme që politikanë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës të jenë pro-saj. Përmendët madje edhe një emër, si që është Zoti Grenell. Me ajsa jeni informuar, me ajsa po përflitet përsa i përket figurave të kabinetit të Donald Trump, ka personalitetet të tjera të politikës të afërt me Serbinë edhe me Aleksandar Vučić nga administrata e ardhshme Trump? Mendoj se është fakti që ai është një lider autoritar, të cilë gjë që Trump e konsideron një vlerë, edhe administrata Biden u tregua e butë ndaj Serbisë. Nuk mund të themi se do të ketë një ndryshim me qasjet së Biden dhe asaj të Trump. Nuk jam shumë e sigurt, por besoj se do të ketë shumë surpriza nëse Trump zgjedh të njëjtën rrugë që zgjodhi në mandatin e parë, duke minuar stabilitetin rajonal, sepse ai mund të krijojë edhe konflikte të reja në Ballkan dhe të kthejë sërish problemet e vjetra. Por në fund, ai ndikoi për arritjen e një marrëveshje, siç ishte marrëveshja e Washingtonit, dhe mund të mos e ngrejë çështjen e ndryshimit të kufive, pasi ka njerëz që e paralajmërojnë për rrezikun që do të vinte nga kjo lëvizje, që është do të kthej në diçka të ngjashme me konfliktin në Ukrainë, ku Rusia ka zaptuar territore.